Tani, nuka, lullëzim bashkë si politikan i ka ashtu dhe si Berisha, i ka zauruar sfidat e ti për si rival, si sfidant i pushtetit. Ashtu si që dhe Edi Rama e i zauroj, po pastaj doli me Maqo Lakrorin. Në tonë se unë bizë gjedit edhe shpiku Maqo Lakrorin, ndryshoj statutit dhe dorëqen 5 minuta e morën Herën Braqe, Tom Doshi, Gramoz Ruqi dhe i thanë që në bëre, mos jep dorëqen se kishin investuar. Shumë gjërat e aji. Shumë që këtu nuk i kënë njeri dhe, por, dhe nuk fituat me merit është idea. Se aji e zauroj të vetat dhe këta të dy dhe përnë qëfëse për Lulzim Bashën, jo, nuk ka që aje për më, por ka një rezervuar votash, jo aji. Janë votat anti-berishiste, që Berisha me shumë matje politike, ditën e dytë të, si sa, nuk e mbaj mëndë mitë parë në apo dytën e... Me njerë pas marrjes së vendimit? Nuk e kështë thënë do njerë, thaj që janë 100.000 vota të demokratve, që i morën në majën e 23-shit. Lulzim Bashën, po pati në i merit, o po pati në një, më ndja themë ose të rolë, në kjëtët për rolë, kulluri dhe gjithë zyrtarë dhe tjerë që kanë qenë të partia demokratike, qofse për të bërë opozitin atë frontin, modulet mund gjenden, mund të orientojnë ato 100.000 demokrat, mund të orientojnë, se duket këshu, unë nuk e se Basha i orientojnë ata, sepse ata janë demokrat që prej 90-ës. Dhe ata kanë qenë aty pavarësisht Berishës ose Bashës. Bile për mua janë anti-Berishan. Anti-Berishis në kuptimin që duan për dënë, por... Se në anti-Berishis nuk e duan... Anti-Berishis e nuk duan atë në dirigenti një shindishis. Anti-Berishis e shfele madhe, këtë drejt, po atë në njërë drejtimi, e kupton? Por janë demokrat shumë të vendosur dhe shumë të me dignitet.